Vlorandërun një prej legjendave të futbollit të saj, Sokol Kusht, në yllin e viteve të 10 që ka bërë që Jehona emri të tij të shkojë për tek kufive të Shqipërisë deri në zemër të Serbisë në Beograd. Ish sulmuesi Dlonjati është dhënë çmimin qytetar nderi në një ceremoni ku përveç presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, morën pjesë emra të tjerë të mëdhenj të futbollit në vend, por edhe personalitete të tjera nga fusha të ndryshme. Sokolin të flasun për se kush ishte Sokoli, çfarë futbolli ka luajtur Sokoli, sa i rëndësishëm ka qenë Sokoli për kombëtaren dhe për Vlorën, është e tepërt sepse këtë e njeh jo vetëm çdo shqiptar, jo vetëm çdo vlonjat, por e njeh edhe i Ballkanit dhe kryesisht Beogradit. Për shkak të pozicioneve dhe detyrave shtetërore që u kam mbuluar, kam marr pjesë në shumë ceremoni dekorimi ku autoritetet her pas here dekorojnë njerëz, por rradh ndodh që të jenë të gëzuar më shumë ato që janë pjesëmarrës se sa ai që dekorohet. Dhe kjo ka ndodhur sot me Kushtën, me Sokolin e madh, sepse Kushta këtë titull jo nga Vlora, po besoj edhe nga qytetet e Shqipërisë. Në fillim të ceremonisë u shfaq një reportazh për këtë legjendë të futbollit shqiptar, goli të cilit në Serbi ndaj Partizanit të Beogradit është ngulitur mirë në mendjen e admiruesve të këtij sporti. Ne sportistave shumë janë natuan për momente, por harrojmë që sportisti është një edukator, është njëri që ka një bagazh, është njëri që sjell ose ka vërtetet e veta, ose përçon. Prezeri